Të nderuar kolegë, të dashur qytetarë, kur në konferencën e kryetarëve vendosëm bashkarisht që ora e diskutimeve do jetë 360 minuta, pra plot 6 orë, besoj ram dakord dhe patëm një konsensus për këtë, por edhe në rast të se po e marim për të mirëqen, ju keni kërkuar më shumë kohë, fakti që kjo sallë është bosh nga të dy akrat, tregon që ka qenë një kërkesë e sforcuar që nuk bazohet as në seriozitetin e diskutimeve në këtë seancë. Dhe e them këtë pa veçuar ju, po në tërsi. Duket se është edhe e tepruar koha gjashtor, sepse do duhet këtu të diskutonim shkurt e sakt e mirë për faktet edhe për rendin e ditës. Por gjithsesi, as nuk ju referua as kush nga opozita, faktit që Shqipëria ka dal nga tuneli i krizës shkaktuar nga COVID-19. Ky duhet jetë një lajm i mirë për gjithë, pavarësisht anëve ku ulemi. 2020 ishte një vit i errët, këtë e dim. Humbëm shumë shqiptarë të mirë, miq të afërm dhe të njohur, shumë familje humbën të ardhurat, shumë njerëz humbën punën dhe shpresën. Ekonomia u tkur me mbi 4%. Studimi Bankës Botërore për Ballkanin Perëndimor thekson se në 2020-ën COVID-19 e zhyti rajonin në një recesion të thellë. Shqipëria nuk bëri përjashtim. Që nga fillimi i krizës, sipas Bankës Botërore, 139.000 vende pune u humbën dhe midis 165.000 dhe 336.000 njerëz ranë në varfëri në të gjithë rajonin tonë. Pa tjetër që kriza preku dhe preku rëndë Shqipërinë, në Shqipëri këtu për pak muaj u humbën 28.000 vende pune, të cilat fatmirësisht po të njëjtat raporte dhe FMN-ja, dhe Banka Botërore, dhe studime, dhe Instati, verifikojnë sot që janë rifituar të gjitha. Po sigurisht nuk kanë rënë nga qielli. Por, masat dhe veprimet energjike të qeverisë, po dhe të gjithë bashkë, se kemi kaluar këtu bashkarisht disa akte të rëndësishme, por e kligje kanë bërë të mundur që ne ta përballojmë këtë situatë, që nuk është as pak rozë. Dhe nuk presim as nga kjo foltore, as nga ajo tjetra, të thotë gjëra që ne nuk i dim. Ndoshta i dim edhe më mirë se ju. Sepse, ndërkohë që ju jeni të zënë, duke bërë konkurencë me njëri tjetrin se kush do jetë më radikal, e kush do shajë më shumë, e kush është armiku më i madh i Edi Ramës, ne jemi duke u marrë në fakt me armikun e vërtet. Që është kriza e shkaktuar nga COVID-19, që i bashkëngjitet një krize që u shkaktua nga tërmeti. Dhe armiku ndryshon. Për ju armiku jemi ne. Për ne, ju nuk jeni armiq. Po armiku jon, pa tjetër, që është kriza e shkaktuar nga COVID-19 dhe tërmeti, është pamundësia e shumë shqiptarve, pa tjetër, është papunësia dhe është goditja që ka marrë ekonomia, të cilën e kemi përballuar dhe do rendis më poshtë edhe disa nga mjetet që janë përdorur me efikasitet. Goditja sigurisht ka qenë fort, por nuk i godet të gjithë njësoj. Nuk godet njësoj ata që kanë biznes të madh, apo ata që kanë shumë kursime në bankë, apo dhjamë si që quhet rëndom në jargonin popullor, por sigurisht që godet punëtorët, godet bizneset e vogla, godet njerëzit në ndihmë ekonomike, godet njerëzit që jetojnë në marginat e shoqërisë, dhe këtyre u kemi ardhur në ndihmë me stimuj fiskal, me paketa ekonomike, me garanci sovrame, me injektimin në ekonomi të programeve të rindërtimit, investimeve publike. Ju thoni pse ndërtoni ju i sjellsa në kohë krize? Pse ndërtoni rrugë? Pse investoni në infrastruktur? Pse investoni në shkolla? Po dini ju në një mënyrë tjetër se si të injektosh në ekonomi energji të reja edhe prodhuese përveçse me financa publike të investosh, të bësh investime publike?
FMN-ja jo më larg se para dy ditësh deklaroi se rritja ekonomike e Shqipërisë parashikohet këtë vit të jetë nga 7.6 deri në 7.8%, ndryshe nga vlerësimi fillestar që ishte 5.5%. Është një rritje e konsiderueshme. Dhe FMN-ja po ashtu deklaron se ekonomia shqiptare ka shfaqur qëndrueshmëri të konsiderueshme dhe atë që quhet resilient në të gjithë jargonin e përballimit krizës sot në botë, pas tërmetit dhe pas pandemisë. Politikat e ndjekura theksohet vazhdimisht kanë luajtur rol kritik, duke i hapur rrugë rimëkëmbjes së vendit. Pas vitit të vështirë 2020, aktiviteti ekonomik po ngrihet vrullshëm, thekson raporti. Dhe këto politikat monetare dhe fiskale, pra edhe këto që sjellim ne këtu, edhe aktet normative, janë pjesë të këtyre politikave. Prodhimi i lartë i energjisë fal kushteve të favorshme të motit në pjesën e parë të vitit, sezoni turistik relativisht i mirë, rindërtimi dhe investimet e tjera publike kanë luajtur rolin kryesor për t'i dhënë ekonomisë këtë qëndrueshmëri, këtë rezistencë dhe të bëjnë të mundur ringritjen. Inflacioni bazë deri tani ka mbetur i qëndrueshëm dhe presionet inflacioniste të ulta, po ashtu vendet e punës janë rekuperuar. Është e rëndë, është e vështirë për një familje që humb vendin e punës, që ka vetëm ato të ardhura, shumë e rëndë se për një biznes të madh që mund të ketë mundësi të ringrihet. Dhe paketat tona ekonomike dhe paga e luftës, edhe mbështetja sovrane për bizneset që të mbajë në këmbë të punësuarit, ka qenë pikërisht për të bërë të mundur këtë që shohim sot, një rritje ekonomike edhe më të lartë se ç'ishte parashikimi. Pra nga 5.5, 7.8 dhe mund të shkoj në 8%. Po a është e mjaftueshme kjo për të luftuar varfrin me të gjithë degëzimet e saj, me të gjithë pastojat e saj të rënda? Jo. Por nuk dëgjova një herë sot këtu nga kryetari i opozitës, nga kjo foltore, lëre nga ato tjetër, sa ajo tjetra është për studim sociologjikë, shumë interesante, nuk mund të diskutohet këtu vetëm në një fjalim, por nuk dëgjova të flitej për vaksinimin, si që rol ka luajtur vaksinimi i popullatës dhe fakti që vaksinat janë gjetur në kohë rekord në përballimin e krizës ekonomike. Shëndeti i popullatës është i lidhur pasgjithshmërisht me shëndetin ekonomik të vendit. Sa më parë bëhet zap pandemia përmes vaksinimit, aq më shpejt është rimbëkëmbja ekonomike. Edhe ky akt normativ i buxhetit sot që shkruan nga presidenti, pa diskutim i shërben qëllimit përballimit të agresive dhe të krizave dhe rimbëkëmbjes ekonomike të vendit, dhe me pak shifra, strategjia kombëtare e vaksinimit parashikon dhe ka vendosur si objektiv vaksinimin e 2.2 milion qytetarëve, për të cilët nevojiten 4.4 milion doza. Ky është objektivi. Qeveria deri më sot ka nënshkruar kontrata për sigurimin e 2.9 milion dozave. Ka alokuar për këtë qëllim 3 miliard lek, por për të mbuluar nevojat e 2021, si pas këti plani që ne kemi miratuar, që është strategjia më mirë për të luftuar pandemin, por edhe humbjet në ekonomi, kërkojmë një fond shtes prej 1.1 milion dozat reja, 1 miliard lek, për të bërë pikërisht këtë, që financimi i fushatës vaksinimit të kap shifrën 4 miliard lek dhe ne të bëjmë të mundur të kemi 4.4 milion doza për 2.2 milion qytetarë. Dhe i bëjmë thirrje nga kjo foltore dhe kudo tjetër, të gjithë qytetarëve të shkojnë të vaksinohen, të mos dëgjojnë të marrët në për ekrane që fatkeqësisht nuk e di si lejohen, nuk e di kush i kontrollon e kush duhet i kontrolloj, sepse dëmtojnë rënd popullatën, madje edhe shëndetin mendor me disa prej deklaratave të tyre, por është e rëndësishme që t'i bashkojmë përpjekjes së të gjithë autoriteteve shtetërore dhe mjekëve në këtë luftë përbashkët. Vazhdon akti normativ, patjetër ka dhe qerat e tërmetit, se nuk i kemi ndërtuar dot të gjitha shtëpitë, apartamentet që janë parashikuar ama. Kemi plan të ndërtojmë deri në fund të 2022-shit dhe qytetarët duhet vijojnë
të marrin qerat e tyre si pas planifikimit që është bërë, pra 1.5 miliard shkojnë për qerat. Këto janë çështjet për cilat flasim ne në foltoret tona, në qeveri dhe në këtë kuvend. Dhe nuk kemi ndërmend që të bijem pre asnjë foltore, qoftë asaj interesantes për studim sociologjik, qoftë edhe kësaj sot që bëhet nga çdo kod etik. Faleminderit. Po, faleminderit. Ju lutem koleg.